Fondi i Kombeve të Bashkuara për fëmijët ndryshon Unicef vuri në duke se nëse nuk harton politika për të adresuar emigracionin dhe shkallën e rënje të lindjeve me shumë gjas, popullsia shqiptare do të vazhdoj të bjerë. Studimet që ka referuar Unicef tregojnë se fëmijët dhe prindrit e shojnë emigracionin si një zgjidhje pozitive. Vendimi thuaj se 60% të maturantëve për studiuar jashtë vendit pasqyron jo vetëm vlerësimin që kanë lidhur me perspektivat e tyre ekonomike, por edhe sistemin arsimor kombëtar. Gjatë periudhës 2015-2019, rritja PB-s në Shqipëri arriti një mesatare prej 3.26% në vit, megjithatë rritja e ardhurave kombëtare nuk është përkthyer në përmirësimin e arsimit, shëndetësisë ose mbrojtjes sociale dhe qeveritë një pasnjëshme nuk kanë investuar mjaftueshëm në shërbimet për fëmijë, shpenzimet publike për arsim arritën vetëm 3.4% të PBB-s në Shqipëri në vitin 2020, që është më pak se mesatarja e OECD-s dhe BE-s. Gjithashtu shpenzimet publike në shëndetësi si përqindje e PBB-s arritën vetëm në 3.2% në vitin 2020, ndërsa shpenzimet në shëndetësi si përqindje shpenzimeve totale buxhetore ishin me ulje. Shqipëria u rendit e fundit në indeksin e Europian për shëndetin e konsumatorit në vitin 2018, për shkak të alokimit të ulët të shpërpjestimor të burimeve drejt kujdesit shëndetësor parësor, veçanërisht për shëndetin e nënës dhe fëmijës. Kombet e Bashkuara nëpërmjet Unicef mendojnë se Shqipëria ka ende hapësira për të rritur të ardhurat e disponueshme për fëmijët, edhe në kontekstin e rënjes së PBB-s për shkak të COVID-19. Modelet e zhvillimit të një vendi nuk do të mund të zbatohen nëse qeveria nuk investon te grupe të më të reja të popullsisë për t'i arsimuar për të siguruar një ambient që të rritën të shëndetshëm.